أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا وعلى صحبه أجمعين. يمي من بيسنا دوت تا برنامج رمضاني، تشكيشن تفتور ن بيسنا بار، لدوسن القرآن إدريس أكبر، ذا ماهر زين. تاين ن بيسنا دوت كيمي مشيرا باسوسر رمضاني. مسيمي إتتمليت. سيتا دوكوين فمية تان جات رمضاني ذا باستي. Gjatë Ramazanit vjen në shprehje edukimi i personalitetit, shpirtit dhe rrethinës në të cilin gjendet besimtari, kuptohet vëmendja të posaçme në edukim në kushtohet fëmijëve. Ata janë shpresa jonë, ardhmëria dhe amaneti jonë. Para ardhësit tanë të drejtë i kanë mësuar fëmijët e tanë me vlerat më të larta, kurse gjatë Ramazanit ata bashkë me ta agjerojnë dhe shkojnë në namaz të natës. Se cili agjeruesi i sinqert duhet të di se ekzistojnë disa gjëra të caktuara që duhet të përmbushim me qëllim që t'i edukojmë fëmijët tanë në mënyrë të drejtë dhe në këtë mënyrë të arrijmë sukses në këtë dhe në botën tjetër, në botën ardhshme. E pra, o baba, bëhu shembull në sjelljen dhe në veprat tua, dije se fëmijët të marrin ty për shembull dhe ti tek ata i shohin baban, mësuesin, prisnin dhe shembullin që duan ta pasojnë duke folur për Zekria alayhi wasalam. Allahu i lartësuar në Kur'an ndërshëm thotë: kujtoja Zekrijan kur ju lutë zojtë vetë, o zotë i mos me lërë vetëm, pa fëmi e ti jetë trashikimtaj me i miri. Ne ju përgjigjëm ati dhe i dhuruam Jahjan, duke ja bërë gruan të aftë për lindje me të vërtet, ata nëzitohin për veprat të mira dhe ne lutëshim me shpresë e frikë dhe ishim të përullur në dajnesh. E dyta tek ardhmëria e fëmijës në mënyrë të prerë ndikon ajo të cilin ata e shohin dhe e dëgjojnë në shtëpinë e tyre. Fëmijët të tjenë të fortë, ambicioz dhe të palëkundshëm. Nëse në shtëpinë e tyre lexohet Kurani, pasohet praktika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse përmendet e madhërohet Allahu i lartësuar, nëse veprohet mirë dhe ndalohet e keqja, dhe çdo gjë e hijshme, nëse në shtëpi të gjithë i përkushtohen disa gjërave të rivale për fëmijëve, nuk mund të pritet seriozitet e dinë edhe në të ardhmen. E treta, fëmijët duhet i mësojmë që të lidhin për librin e Allahut. Kjo mund të arrihet me lezimin e Kuranit, me hifz dhe me bisedë rreth temave të Kuranit. Nëse nuk orientojmë vëmendjen e fëmijës në këto, ata do të interesohen për diçka tjetër, siç janë kanalet televizive, lojrat e kompjuterit dhe kohën e lirë, kurse të gjithë këto nuk duhet të sillen kurfar dobije në këtë as në botën tjetër. Madje me siguri fëmijëve do të largohen keq që kanë humbur aq shumë kohë në pakujdesi dhe larg prej kënaqësive të Allahut. E katërta, e shumë e rëndësishme të jemi me fëmijët tuaj, sa më shumë që të mundemi, nëse largoheni prej pamirësisë, ju jeni shoqëria më e mirë për ta. Nëse ju nuk jeni lehtë, mund të dëmtoj dhe do t'i mësoj për gjëra të këqija. Rreziku i më i madh për fëmijët është shoqëria e keqe. Ajo mund të bëjë më shumë dëm sesa ndonjë armik tjetër. Vetëm Allahu i lartësuar e di sa se sa të rinj dhe fëmijët e pafajshëm janë shkatëruar për shkak të shoqërisë së keqe. Se rinia është shuar për shkak të pakujdesisë së prindërve, se ku dhe ku janë fëmijët e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: fëmijët e tyre, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: njeriu është në fenë shokut të tij, por këtë se cili duhet, njeriu duhet të kujdeset se kë merr për shokët të afërt. Mos pyetni për cilësinë e ndonjë njeriu, por pyetni për të cilët janë shokët e tij të afërt, sepse secili njeriu i pason shokët e tij. E pesta, edukimi. Fëmia në frymën e suksesit, e seriozitetit, prindërit duhet që në zemrën e fëmijës ta zgjojnë dashurinë për çaqet e larta, me qëllim që ai të jetë i përkushtuar për ndonjë cak të lartë e jo të jetë i orientuar në diçka që është e vogël dhe u rryer. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu i do punë të fisnike, ndërsa i urren punë të kota të paraqitshme. Për këtë shkak, nuk duhet të lejojmë që fëmijët tanë të pasojnë njerëzit që u janë përkushtuar gjërave të kota të dhe cilët nuk kanë qëllim në jetë, sepse kjo është shkatrim në të dyja botët. E gjashta, prindit duhet të kenë kujdes se si vishën fëmijët dhe si sillen në vende publike. Besimtarët e vërtet përpiqen që fëmijët
Detyrat e vishën në pajtim dhe dispozitë me gjithë ata që i ka këshilluar pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë se çdo që e pason një popull që ai tokën atyre, për këtë muslimanët meshkuj nuk duhet të mbajnë me ndafshë dhe ari, ata nuk duhet të tërpojnë në zbukurimin e rrobave të tyre, ata duhet të kujdesen se çfarë flasin në të cilën mënyrë sillen me njerëzit. E si e hargjën kohën e tyre, kështu më radhë, muslimat duhet të me dignitet të pasin rrugën e tyre, dhe të jetojnë frymën e islamit, në të cilin gjithçka është caktuar për të, mirën e njerëzit e të rrethinës së tij. E shtata në zemrën e zemrës duhet ta mbjellin dashurinë ndaj Allahut të lartësuar dhe ndaj gjithë asaj me të cilin Allahu është i kënaqur për këtë. Prindrit, shpesh duhet t'i përmendim emrat e Allahut, duhet të flasim për bamirësinë, për pejgamberin dhe për shembujt e tjerë nga Kurani. Vetëm në këtë mënyrë fëmia mund të ndjejë madhështinë dhe fuqinë e Allahut të lartësuar. Mund ta zgjerojmë të vetë atë dashurinë ndaj Kuranit dhe ta pasojmë sunetin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E teta, fëmijët duhet të nxitin çka të kërkojnë diturit të dobishme. Nëse mirë, në këtë mund të ndihmojmë prindërit e tyre me punën serioze dhe me përpjekjen e tyre të pakursyer për diturit nevojitet të shumë punë dhe sakrificë për frutat. E gjithashtu janë kësaj gjithë kësaj janë shumë të mirë, dhe se fëmijët nuk i mësojmë për të mësuar dhe punuar, ata shumë lehtë do të gabojnë rrugën dhe do të bëhen për tas, ndërsa kjo është sëmundja e cilë do të ndikojnë në mënyrë vendimtare në ardhmërinë e tyre. Nënta, prindërit duhet pandërprer ta lutësojmë Allahun e lartësuar për sukses dhe për lumturinë e fëmijëve të tyre. Doja më e mirë është që për fëmijët të kërkohet uzdimi Allahut të kënaqësia e tij. Në veprat dhe jetën e tyre duat më të çmuara janë ato kur zgjohemi herët në mëngjes, kur portat e qiellit janë të hapura dhe kur në afërsinë tonë ka më shumë se shumë melek, po duat të duan të thonë duat janë përmendur në Kur'an, sikurse kjo nga surja Furkan, edhe ata që thonë o Zoti ynë ndërona nga gratë tona dhe trashëgimtarët tanë që është preja për syt tanë dhe bën shembull për të mirët. E 10-ta dhe e fundit. Gjithmonë ndaj fëmijëve duhet të jemi të butë e të mëshirshëm, prindërit duhet të lozim me ta dhe ta manifestojmë dashurinë ndaj tyre, puthjet e tyre do të mbjellin ndjenja dhe të dashurisë në zemrat e fëmijëve. Zhurmë dhe zemrimi mund të sillin vetëm fatkeqësi dhe dëshpërim. Në mirësi dhe në butësi ndaj fëmijëve shembulli më i mirë është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili me ta është sjell në mënyrën më të mirë, sepse atë që tregon mëshirën ndaj njerëzve, Allahu do të tregojë mëshirën e tij atyre. O Allah i lartësuar, na jep bekimin tënd, kudo që të jemi, le të bëhemi bashkëshortet tonë, gëzim i syve tonë, dhe na bën pasardhës të atyre të cilët e duan ty dhe të cilët gjithmonë janë të vetëdijshëm për prezencën tënde. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtarë, e mbyllim këtë ligjërat. Zoti ju shpërbleft me të mirën. Allah i madhur jo hap trup të hajt. U i dha Kur'anën fëstemi u la, u ancit u la, lëkmi të rhamun, u alhamdulillah, rëbda alamin, e l-fatiha. Agjerim të lehtë dhe të pranuar, dhe Zoti o përndoft këto dit agjerimi që jemi në prag të 10 ditë të fundit të Ramazanit, ku në këtë 10 ditë është edhe një natë e bekuar, një natë e vleshme, një natë më e mirë se një muaj. Lusëm Allah në madhur, që të na gjej shëndoshëm mirë kjo natë, por të na gjej me sa më shumë ibadete, sa më shumë sakrificë dhe sa më shumë ibadet të bëjmë atë natë, sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Në 10 ditën e fundit të Ramazanit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk rrinte afër bashkëshortës, por rrinte duke u lutur tek Allahu xhejashanahu, dhe kur ishte në namazin e tij, ju pinjeshin këmbët nga leximi i Kuranit që ka lexuar profeti Muhammed paqja dhe mëshira Allahu qofshin mbi të. Pra, e lutem Allahun e madhur që edhe ne të bëjmë ibadete, po jo sa profeti Muhammed, se sa ai nuk mund të arrijmë asnjëri, por të paktën maksimumin e asaj nate, të paktën të lexojmë Kur'an, të falim namaz natë, namazën e Tarawive me xhamat dhe të japim sa më shumë sadaka, që kur të vinë momenti i natës Fitr Bajramit, të jemi të falur nga gjunahet tona, siç kemi lindur
nga nëna dhe nga baku i nënës tonë. Walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. Ajrin të lehtë të pranojë inshallah.